Për tokën duke marrë parasysh, domethënë, si cili person mund ta di se sa tokë mund të kese. Më të pasurit kanë patur domethënë dikon te 40 çile, si kemi thënë, ne. Tash nuk janë gjithë bujk. Edhe ne i marrim domethënë tokat me qira. Shumicën e tokave ne kemi dikon te 80% e ka mund personalisht tokën me qira. A ke bërë kontrata? Nuk bën kontrata, se këto mentaliteti i njerëzve është se me ato pollomoqi çka themi, se mendojnë diçka domethënë se ti do të bësh donjë dallavere me tokën. Edhe ne i parashtruam pyetjen e kryetarit komunës edhe ministrit të ri, tu di domethënë ju largon kështë pyetjes. Komisionet, domethënë kërkojmë nga pronarët kontratë. Domethënë ajo na shkalon më një herë, ose merr thotë tokën ose në këtë formë thotë si dush ta marrësh ta punosh po. Kemi ditë tash domethënë se domethënë të merr tokën. Ai të pyetën se çka e ke mbjellur, sa nuk mund të shkojë ku është toka, të pyetën domethënë shkojë ta paraqesë për të marrë subvencionin. Ata e kemi në shkollë, ne vetëm ta punojmë tokën. Si bujk domethënë bujqësia zeltare jashtë. Kjo problemi na gjeja parashtrame në kryetarit e në ministrit asë njënës në dhe përgjitje.